se në ndodhe kjo më mirë, pse? Më thuaj që të ja dalim, më mami. Dalim dhe kësaj sfide. U bën 2 muaj më biri mamit që mundohemi, po jo. Para 3 muajsh pata një lindje të parakoshme. E 6 muaj, pa hyrë në muajin e 7, lindi Erkidi. U futa në sallë të operacionit për djalin pa shpresë, pra nuk kishte rrafje zemre. Shkuam për 3 javë, vazhdoi në intubim total. Nuk kishte asnjë shpresë. Pas 2 javësh pati komplikacion të rënd dhe mendova se humba. E kështu me radhë për 1 muaj e gjysmë. Zoti deshi që një fëmijë u kthye në jetë. Në 2 muaj luftë me jetën, tani marrë vesh se ka një rrezik për syt, pra retina e syve. Vetëm thjesht ideja që i mbierë, unë ta kaloj gjithë jetën në terr i verbër. Besoj që vdekja ime do ishte shumë e ëmbël. Vetmja shpresë për ne është spitali italian, Bambino Gesù në Rom, i cili merr përsipër operacionin, por sa më shpejt e mundur. Operacioni kushton 40.000 euro. Fakti që është brenda javës, ne kemi të pamundur t'i grumbullojmë. Nuk ka kohë. Ju lutem nga zemra një nënë. Ju lutem ndihmojeni ti mirë që mos ngelet gjithë jetën në terr. Mos t'jetë gjithë jetën i verbër. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem mos më lini në terr ti mirë për gjithë jetën. Falenderoj shumë juve, fondacionit, shqiptarët, me thënë falë punës juaj, u bë e mundur në një kohë rekord, me shpresë tani që çdo gjë të shkojë mirë. Nuk e prisja kaq shpejt. Kjo është një mrekulli për sytë të djalit tim. Uroj gjithë shqiptarët sot ju shpërblet dhe shumë faleminderit. Më kthyet një shpresë që s'do t'u harroj kurrë. Zotu ju shpërblet. Faleminderit. Kam një parandjen nana që ndoshta ti miri do t'i kthehen syt. Ta kam bërë të pamundur dhe kanë gjetur doktorët më të mirë që ka Europa. Edhe pse kam shumë frikë se është operacion, ky është i vogël, por mendimin e shqiptarëve ja dolëm, qendra ime të bëret realitet e i mbirë mos jetë në ferë.